Christmas, we wish you, që si thot kong. O, si thot konga, vishe, vishe, pem në vitit ri, thot. O, zoti madh. O, zonje. Ha. Ke nga tru, ke nga tru sinjal, kjo është i pemës, kjo është shalli jot, vene këtë. Kaj drejt. O, zoti madh që më ka gjetur e të mërshme. Edhe mos këno mos e zuni papagjysh në vitit ri. Që fjeri? Ka lezet pema shpi, thash. E në baci vdes kur vje viti ri, si nuk ka tumë që i vogël. Si ka la mo, shpirt i vogël. Që, loza, loza, seri, seri, baqa, laj, bësa baba gjëshët vitit ri, ose? Jo, so gjo hiq, a edhe ta shiqo 55 vjeç kur i shkullet të i dhëme hunë të racë. Ne. Edhe pret që zana dhomve t'i veni lek poshtë jastikut. Kala mo më mo gjënaf, shpirt i vogël. Ja, me thonë drejtën e të loza, me thonë drejtën, neve, kjo është halli, marrë drejtit marrë. Homi mo. Me thonë të drejtën e të loza, neve nuk i besojmë babagjyshit të vitit të ri, e vitit të ri nuk e kemi qefesh të festat mo. Sa e ngelem të i festuar në për Parisa, në për Gjona, në për vene të largëta. Që nga ka ardhë Paris e këto majtë hunit, mo! Eh, pa, edhe mu më ka ardhë majtë hunit kodra priftit. Ne. Këtë vit po kaloj po e festoj një nga Bryli. Që, ignorantja. Unë jam të folë për Parisin, për vjenet famshme, ke thot Bryli. Qa thuri, gru, qa thu? Mëse ne nuk festojt e gru mos e t'vje luksin majtë hunit, ngelem të shkune për kroqere. Qa është kroqere, mi gru? Që ignorantja. Kroqere është e qytet e madh që rretohet ndet. A s'ke pa në herë kroqere, se? Luksi modh aty, e? Qa që të luksi, loze, na ka ardhë luksin majtë honit. Nuk ka dërojmë ma gjithë këtë ka një vëj njeriu për një qikë thjeshtësi. Hej, zot. Hej, zoti mos, shefti ju ka mërzit luksi kësaj. Mirë pra, e me që të ka me rëzitur e luksi? Hajde ti me 31 skuq patate e qofte për baqin tim. Edhe të hiki unë për kroqere. Ne. Qy, do më hikja në për kroqere me katë trupe, me katë sërat. O njërante, kam për të hudhë ndet, kam për të morë për spirancë. Si? Pa për zotin. O, po kur s'morin ty për peshka qenë. Që theri? A i kasapi lagjës është legend, thash. 11.000 leke kishe bukilin e mishit tash i për festa. Qyqe, katunarja. O njërante, aha, katunar, ha veç katunar të hanë mish për vitri. O, zot. Për vitri robi hanë gjo vegetariane, hanë i pesh në gjildeti. Qyqa, mos më thuj që pas ke lënë mes Parisit të kërku gjeldeti nga Peqini. Që theri? A ishte në Paris i mirë Shalqini, thash. Që dhe kjo ignorante krejt kjo, kjo s'merr vesh ka bota, heq ku ka Shalqini në Paris, re? Qy, no, a di që hahet Paris ose det e lëzë? Qa hahet, se unë se di. Jari, as unë se di, po i shumë të thonë kot. Pa ke shku mi gru, se nuk e di mi gru. Pa se s'kina shku, ri gru, kina shku. Po ku hahet gjo atjeri, atje ma shumë ka piruna, thika, pjata në tavolin, se ka gjo me hongër. O, zot! Hej, zoti mo! O, loze, sharrojnë Paris, sharro për të hongër, fukaralliku mos, s'kon ata. Gjynaf, o zot, mos ma kput shpirtin të lutem. Janë krize të loze, vje pjaton ca modhe kaq, dhe ka kardhia të mpjatë. Qyqa! E me falë, ma ndriço pak të mendjen time të turbull dhe të rrudhosur nga festat. Si ja boti atje, si ja bukti? Që si ja bona, Lena, a di si ja bona se? Qa ashtu se i ketë fort ati? E thash bashkëshortit mretet. E thash, po shkojmë të bëjmë një xhiro, të shikojmë pra katë katurën e lokalit. Një të shko me vrapë supermarket, një të mori bukë, kaq të fut fuston. O të bësh atë keqen! Pari gru? A kisha për të për bukun ose? Ta mama, he? Një të kthyem në restorant, një të ulë si zonjë e ronë, si na ka hije. Po. Ene, ka fsha bukën çiftës, hata ka kardhia. O të keqen. Apo nuk shko buka me ato kakardhijat, mirë? Pa, pari gru, që. Qyqja! Që kiri? Ua, përse ma the këtë gjë? Tani ma ule komplet prestigjin tim si femër. Mos bëj më kështu gafash po të shkosh Paris e leno më gru. O, greja, kjo nuk ka gjë heq. Po kur shkum të kërcy atje, na rrëshkiti buka për fustonin në ra mes pistës. Qyqja! Po ti, moj, po ti përse, perché lo fai? Përse nuk ju the atyne që më fali se kom mori lepur në shpi e kom mor bukën me vete për leprin? O injorante, e kishim lu, ly bukën me gjizë. Qyqë! Që jam të thë të re, të rrëshket aty mes pistës që jam të thë. E tmerrshme. Tani ma ule komplet prestigjin tim si femër, unë me ty nuk shoqërohem. Kush ishit juve ju lutem se nuk ju njoh? Dhe. Ku ti po tangallëk tiri? Ku ti po tangallëk tiri? Shqiptare? Për na i në vjetë këto? Ha me gojën atë? Ha njëherë na tregote, si ke për të kalu vitin e ri herë, ha? Unë këtë vit kam e bërë një gjetje tepër të bukur. Oh. E që ti kur të ta dëgjosh të t'i kthesh të tëra planet e tua mbrapsh. Për Ha festën. një, ha, ha, qa? Nga mjesi deri në darkë me datë 31 do skuq patatën e qofte për baçin. Dhe, pasi që jem përlyer e tëra në vaj, si seksi që jam, Do më zej gjumi pa ardhur ora 12 si gjel deti në divan. Hec. Qa, katunare, qa. Qa, katunare, qa, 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 qa. Se pavarësisht se je shërbëtore në shtëpinë tonë, e kemi menduar që t'ju marrim me vete në këto festa që do ikim t'i festojmë jashtë shtetit. Ua, zoti madh! Ua, çfarë qefi! Ua, çfarë ekzaltimi! Qyqja! Ç'e ke? Po baçin ku ta lejta unë tarace? Po tra flasje, qa e ku dush bacin? Në bacin e duhet me vete neve. Ua, një ide gjeniale. Ha. O zoti madh do vi pa baçin. Edhe uroj që ky vit i ri që vjen të më gjejnë single. Dhe. Që single i kësaj? Ua, tash je të tmerrshme, më ekzaltove shumë me këtë lajm. Faleminderit shumë. Shpirti ç'ke? vogël. Tani po iki të bëj gati valixhet edhe Që rrobat. për të ikë, për të herë, për, për të herë. Shkoj e blej një 4-5 bukë, se si dihet ka buka ne, s'ka bukë. Mos e leshim. Qyqja pas kemi pas për çatë. Ha ku me ty?